Me një organizim artistik titulluar Mendje të ndritura, suksese të merituara, u zhvillua ceremonia e certifikimit të fituesve të Olimpiadave faza e dytë. Gjatë aktivitetit u vlerësuan me certifikata 84 nxënës për drejtuesen e ZVA Shkodër Bresela Gadia. Arritjet e tilla janë një tregues i qartë i punës së mirë që po realizohet qoftë nga nxënësit, por dhe nga mësuesit. Kemi patur 300 nxënës pjesëmarrës në fazën e parë që është zhvilluar në nivel shkolle, nga të cilat kanë rezultuar 84 nxënës pjesëmarrës dhe fitues, pra pjesëmarrës në nivel kombëtar tashmë që do na përfaqësojnë në Olimpiadën kombëtare, dhe janë 84 nxënës fitues të vendeve të treta, të dyta dhe të para në këto disiplina. Ndërkohë, sot kemi ndarë edhe çmimet e fituesve të Olimpiadës mbarkombëtare të gjuhës shqipe dhe letërsisë që zhvillohet mes Shqipërisë dhe Kosovës. Kemi patur 100 nxënës pjesëmarrës, nga të cilat kemi 22 nxënës që do na përfaqësojnë tashmë në nivel kombëtar. Për ne është një moment për të vlerësuar fort punën për kushtimin e nxënësve, për të vlerësuar punën edhe për kushtimin e mësuesve në përgatitjen e këtyre nxënësve, por njëkohësisht për të falendëruar shumë edhe familje që janë suporti kryesor i gjithë rrugtimit të këtyre fëmijëve drejt dijes dhe ekselencës. Disa nga nxënësit fitues shprehen se kjo është një ditë e veçantë për ta. Së fundmi isha pjesëmarrëse në Olimpiadën kombëtare të informatikës, ku u listova në fazën e dytë rajonale me çmim të tretë dhe gjithashtu isha pjesëmarrëse në fazën finale, ku performanca ishte e mirë. Këtë Olimpiada janë një mundësi shumë e mirë për ne që të shpalosim talentin tonë dhe të shohim sa larg mund të shkojë njohuritë tona. Ndihem të jeti emocionuar, nuk është hera e parë që jam pjesë e këtyre kompeticioneve në fushën e letërsisë. Si gjithmonë këto konkurse jo vetëm që synojnë të nxjerrin pa talentet e reja, por janë gjithashtu edhe një indikator i performancës së atyre proceseve që kanë ndodhin në institucionet tona. Aktiviteti vijoi me ritme festive, teksa u ndoq me interes nga të pranishmit.